Tani për tani jam akome në filim të misionit tim, por e di që ky pa tjetër do tjetë një gjyritim i rëndësishm i punësime në Shqipëri gjatë të ose 4 viteve që vjen. Ambasador, vëndet që kryesisht aderojnë në Bashkimin Europian dhe bëjnë përparim sa i takon procesit antarësimit, kryesisht nuk kanë më nevoj për pranin ose bëhe, sepse i cimentojnë shumë mirë institucionet e tyre, i kanalizojnë shumë mirë problematiket e tyre. Sa të largët e mendoni ditën që Shqipëria ambasës do ketë më nevoj për misionin ose bëhes? Nuk e di me sinqerisht çfarë e di, çfarë mund të them, çfarë i kam thënë kolegëve tim që sigurisht janë shumë interesuar për këtë pyetje, që asnjëri kur, as në Vjen, as në Tiranë, nuk më ka të reguar që duhet të përgatiteni për të mbyllur punën e OSB-s në Shqipëri. Për kundërshtim, para një muaji unë isha në Vjen, prezentova raport vjetor të misionit, dhe për kundërshtim gjithë komentet ishin shumë pozitive, shumë inkurajuar për punën tonë. Të gjithë kuptojnë që ne bëjmë një punë të mirë këtu, që të duhet të vazhdojmë këtë punë. Kur të mbarohet kjo punë, nuk mund të them. Do më thënë, kemi akoma institucionet e brishta. Por nuk me ndoj që gjatë mandatit tim. Ju keni qenë diplomat në Shqipërinë e 20-30 viteve më përpara, dhe natyrisht nuk e imaginoni dot se si do ishte Shqipëria sot. Por Shqipëria e dekadës ardhshme, a mendoni sot se si do jetë? S'kam absolutisht, nuk ka dyshim fare që Shqipëria do të bëhet anëtare e Bashkimit Evropian, dhe nuk e di kur, e di që tani flasin për vitin 2030, por akoma nuk ka vendim për këtë, por edhe nëse nuk do të bëhet në 2030, do të bëhet në 2031 ose 2032, nuk e di, që nuk është puna ime, do të bëhet. Kjo është qartë që jo lartë do të jeni një vend antar e Bashkimit Evropian, sepse vendin e keni atje, e di që e di vendin tuaj për një kohë gjatë dhe e di çfarë ishte atëherë mendimi e njerëzve me të cilët takohesha dhe punoja, dhe të gjithë edhe atëherë, tashmë atëherë, i din të bindura që vendi i tyre është në Evropë. Një gjë që në Evropë nuk kuptohet mirë, edhe është pjesë e punës sone për të shpjeguar atje që janë evropianë, edhe nuk është një ide që u erdhi rastësisht, jo, ishte që nga fillimi historisë të vendit tuaj, keni patur të gjithë në një mënyre homogene bindjen që jeni evropian. Ky është ndryshimi i madh midis Shqipërisë dhe vendeve tjetër, që këtu nuk ekzistojnë një alternativë. S'ka asnjëri në pozitë ose në opozitë në shoqëri civile që do të thotë që jo, fundi do të shkojmë në një drejtim tjetër. Dhe më duket që Shqipëria ndoshtë është vendi i vetëm kur nuk ekziston plan B, kur si plani B. Kjo është qartë për mua, dhe sa i përket jetës politike juaj, shpresoj që avash të zhvilloj. Është normal që ka një debat politik, nuk mendoni që vetëm të kju. Mënyre si bëhet kjo debat politik ndoshtë nga një herë nuk është si duhet. Por fakti që ka dy polë, që ka një opozitë, një një opozitë, është absolutisht normal, është principi i jetës demokratike, e sistemit demokratikë. Ju falenderoj shumë për intervjistën dhe ishe shumë kënaqësi që ndamë së bashku mendime, qasje, sa i takon njësoj tematika që shqiptarët kryesisht ka interes. Kënaqësi ime, falenderoj.